Pas votimeve të 30 qeshorit, do më thënë në ditë në votimeve të shumica 98% të burgosve nuk kanë marrë pjesë në... Kanë thënë në dilni votoni në formë presioni, në formë detyrimi dhe këtë gjithë bojkotuan, do më thënë nuk pranuan dikush sepse është besimtar, sepse karitet e veta nuk marrë pjesë votime, dhe dikush shumica sepse nuk preferojnë Partinë Komuniste Shqiptare. Gjendës Fejzullaj dhe Agron Tafajit kanë ardhur, kanë vënë, do më thënë policat ose shefin e regjimit e kanë vënë, do më thënë i kanë detyruar drejtori dhe shefi policis kanë detyruar vaksit e tyre të vinë në abim presion në dhe këtu. Nuk kanë pranuar, nuk kanë pranuar dhe qina që pas datës 30 qeshor ka filluar, do më thënë, censurë dhe presion. U kthejnë familjarët në mbrapsë. Jo nxjerrim pretekste. Familjarët kanë 4 vite që po vinë të burgosur këtu. Ata tani thonë kemi mungesë dokumentacioni, po u kthejnë mbrapsht. Nxjerrim probleme, po tjetër gjë, përveç kësaj. Ajrimet, po na pengojnë ajrimet. Ajrimin e këtë dyrë, ai po vonove, po s'do le çere kore në parë, do rish brenda në dhomë, gjë aty nuk del ai rosi, e thonë këta. Ju kanë reduktuar orët ajrimit, po thonë. Po, na kanë reduktuar ajrimin, nuk na lënë të dalim në ajrim. Na edhe madje ka arritur sa dhe ujin po na shkurtojnë. Edhe ujin na japin me gramatur. E kuptova. Po ju çfarë do, çfarë veprimi do merrni? Do hynin në grevë? Plus që po na provokojnë edhe psikologjikisht, po provokojnë. Ne ngrem zërin, këta nuk na kthejnë përgjigje. Domethënë sepse këta janë mësuar, kanë miratuar një ligj tani 41 bis këto ligjet e tyre që kanë miratuar dhe para 2 muajve kanë nxitur një revolt në burgu, në godinën e sigurisë lartë. Edhe sa ju nuk e keni, nuk e dini se s'është bërë publike, po kjo vërtetuar kollaj sepse është provokuar një revolt nga drejtori, nga shefi policisë, godina e sigurisë së lartë, që janë disa persona dhe aty janë goditur, janë konfliktuar me polici. Policia u ka qarë kokat me shkop gome, u ka thyer duart, u ka thyer brinjit dhe gjenden akoma në izolim në regjimin 41 bis. Pa asnjë takim, pa asnjë ushqim. Këtë gjithë duan ta bëjnë edhe këtu te godina tona tani. Këta po nxisin gjak derdhje. Ne nuk e kemi problem ta bëjmë ne gjak derdhje në momentin që kemi ardhur në burg, sepse pranojmë sistemin komunist. Edi Rama ta haroi ta kthej sistemin komunist në Shqipëri. E kuptova, po ju do hyni në grevë si çfarë po është? Ne kemi hyrë, po tani si sektor kemi hyrë, kemi si fillim kemi marrë masën e parë, kemi dalë të gjithë për jashtë. Po sa të burgosur jeni që keni hyrë në grevë? Mosbindje, po komplet gjithë sektori, sa vetë ka sektori jo kështu? Për momentin janë gjithë sektori këtu, janë 25 persona. Këta 25 asnjëri s'ka marrë pjesë në votime. Domethënë te ky sektor është 100% nuk morën pjesë në votime. Dhe këta tani po akmeren, madje tani po organizojnë edhe sektoret e tjera në poshtë nesh dhe në kranesh dhe po nxisin revolta të qëllimshme. E kuptoj. Drejtori Gjens Fajzullaj madje është për atyre që u ka bërë presion, u ka kërkuar lek, u kërkon lek bugaxhive në këmbim të favoreve, pavarësisht të burgosrit nuk pranojnë se s'ka mundësi dhe i shtyp. Është person i korruptuar, është person me krime që nuk janë të zbuluara. Ai është një person që sot bugazhin të kërkojnë që të vi brenda, dhe ai në qofë se vini minin në pyotje, të gjithë bugazhin të burgut drenon, të burgosur dhe të para burgosur, në qofë se ai u thot në njëri që ka hyrë vajti 4-5 muaj drejtor këtu, bashkë me shefin e policisë, në qofë se ata kanë hyrë në njëri, kanë vizituar të burgosur dhe i kanë pyotë për halet e tyre, dhe pët ma bëni në fytyrë, aja asë njëherë nuk kanë hyrë këtu brënda, nuk i njëri fytyrë në të burgosurit. Më thanë, ju keni hyrë në grevëria dhe më përpara? Apo është një godinë e paraburgimit, ka një godinë e paraburgimit. Ne tani e kemi ndërsa do hynë edhe të tjerë, dhe në grevurie nuk po flasë edhe për grevurie, po flasë edhe për protestat të zunshme në qofë se vete situata kështu.